8 banesa e dëmtuar nga rënja e zjarrëve për gjatë vitit 2020 dhe 3 banesa gjatë muajve të parë të vitit 2021. Drejtoria e emergjencave civile dhe objekteve në bashkëpronësinë ka bërë me dije se këto zjarre kanë dëmtuar shtëpi në Pugradec qendër, në njësinë administrative Buçimas, në Çorav, në Trebinj, në Proptisht dhe në Belçan. Ndërkohë, në fundvitin e 2019-s në Pugradec është përfshirë nga zjarri edhe pallati 63, i cili preku dy katet e fundit, ku të gjitha ato familje të cilat u dëmtuan janë dëshpërblyer 50% nga fondi i bashkisë Pugradec dhe 50% nga qeveria shqiptare. Për sa i përket dëshpërblimit për banesat e djegura për gjatë vitit 2020, është bërë vetëm nga fondi i bashkisë Pugradec, ku rezulton edhe një bonus qeraje për familjen e Vardovsi dhe një fond të rezervë nga ana e kësaj bashkie. Grupet e punës të ngritura nga ana e emergjencave civile kanë verifikuar çdo dëmtim, duke dalë në përfundimin e dëshpërblimit për çdo familje të prekur nga zjarri, dhe deri ditën e sotme nuk rezulton asnjë familje pa u dëmshpërblyer.